Si president i vendit, e mirë pres vendimin e gjukatës kushtetuse që i hapë rrugë formimit të qeverisë e re të Republikës e Kosovës. Kam qeni kujdeshëm në gjdo hapë që kam dërmarë që të jenë në përputhjet e plot në kushtetutën e vendit. Kjo u konfirmua dhe mbrëm me vendim unanim të gjyqtarëve të gjykatës kushtetuese të Republikës e Kosovës. Më rëndësishmja është se kushtetuesia e konfirmoi se kuvendi i Republikës e Kosovës është institucioni më i lartë politik në vend. U konfirmua se vullneti i qytetarëve i përfasuar janë të gjitha partitë, jo vetëm vullneti i një partije.